Unë perimi jam i preferum më i me thunë që jenë domatet, edhe nuk i kuptoj njerë që nuk i pëlqejnë. Edhe më bilë se në shumë ata të cilët kanë reakcion alergjike prej domateve, sepse aso nuk muj me paramenduje të mpa domate. Pa domate, përveç pëmdej normalisht janë një prej perimeve që janë ma zakonshme në vendin tonë, është perimi verës, pa më varsisht që e gjejmë për gjatë tër vitet. Benefitet e domateve janë të shumëta, përshima spari faktin që përmbojnë sasi të lartë të vitamina C, do me thonë dimojnë në forcimin e imunitetit, por edhe të vitaminës A edhe vitaminës K. Do me thonë, janë shumë të rëndësishme, jo veç për forcimin e imunitetit, po gjithashtu edhe për pjesën e menaxhimit të peshës, për shkak se si gjitha perimet tjera janë relativisht të ulta në kalori, po ajo për cilën njihen më shumë ti domatet, që mendoj që e kom përmend disa herë, është antioksidanti likopen që e përmbajnë. Likopen është një antioksidant i cili ia jep ngjyrën e kuqe karakteristike domateve, domethënë gjendet në krejt frutat edhe perimet e kuqe që mundemi me i paramendu, për shembull, tash në sezon është edhe bostani ose shalqini, i cili gjithashtu përmban likopen, mirë po, domatja njihet për sasinë veçanërisht të madhe të likopenit. Ky antioksidant ndihmon në luftimin e radikaleve të lira, të cilat janë ato që munden me shkaktu stres oksidativ të ne. Edhe ajo që ndoshta shumica edhe e din, është që stresi oksidativ është edhe një prej arsyeve sepse mundemi me pas, për shembull, mundemi me qenë të predispozum për smundje të ndryshme kronike, përfshirë këto kancerin. Pra, realisht stresi oksidativ do të thotë që dëmtohen qelizat tona. Pra, me një farë mënyre, domatja ndihmon që me imbroj qelizat tona prej dëmtimit që është shumë e rëndësi për parandalimin e smundjeve të ndryshme. Përveç kësaj, tregohet që domatet për shkak të sasisë së likopenit ndihmojnë edhe në smundjet e zemrës, në parandalim, në ulljen e shtypjes së gjakut, edhe një sen ndoshta negativ e kam që prapë e them për dikën duhet të qenë negativ, është që janë më acidike, kështu që të njerëzit që kanë probleme për shembull me lukthin ose me refluksin acidik, nuk është që preferohet konsumimi i tepërt i tyre ose të njerëzit të cilët ju shkakton reakcion pas konsumimit, nuk është, do më thonë, është mirë me evitu domatën nëse pas konsumimit të tyre e ndinat pjesën e thartinës ose ose refluksit acidik, po e them kështu. Voilà, domatet në sasi jashtë zakonisht madhe përdorën edhe si salcë, domateve sidomos në dinamikën e jetës sot, kur një sos i domateve të shkurton shumë kohën e gatimit në kuzhinë. Çfarë duhet bëjmë kujdes kur zgjedhim një sos të domateve dhe ndoshta tani që i kemi të freskëta me një blender mundemi me kriju vetë? Përgatit vetë pa pikë problemi, ajo që duhet me pas parasysh është që mos me pas sasi të lartë të kripës ose natriumet, për shkak se natriumi mundet me qenë një prej atyre indikatorve që mundet me shkaktu probleme me tensionin, edhe mos me pas konzervancë të shtum. Do me thonë, sosi domateve mundet me qëndru edhe për një kohë më gjatë nëse e mbajmë në kushtet të caktume. Në fakt, ajo që ka shumica ndoshta nuk e din, është që domatja kur procesohet, kur përpunohet, ose kur aplikohet nxehtësi, likopeni absorbohet edhe më mirë, kështu që sosi domateve është një më i me thonë që ka më shumë antioksidant se sa domatet e freskëta. Por gjithmonë duke pas parasysh, do me thonë përbërjen, që mos me qenë vetëm në bazë të koncentratit, po taman me pas domate. Pra po e them, na në shpinë tonë kemi në bashkë domate. Edhe po edhe bohen jashtë zakonisht shumë domate që në fund edhe duhet me bo diçka prej tyne. Kështu që ose i bojmë sas ose i bojmë sup, diçka duhet me bo se është pothuajse ose i shpërndajmë te njerëz, është pothuajse pamundur ne konsumut freskëta komplet. Po ne e kam shumë edhe çfarë shije, krej ndryshe prej këtë në që i blejmë në treg. Në disi dhe vazhdoj pas emisionit për me ma e farë. Qështë qysh, e kërkaj. Do me thonë, une e bëj të pamundurën që me i përdor krej domatet. Tu e bu këtë salat, është një salat që muj me thonë që më do këtë e kom modifiku pak, po është e inspiru me prej salatës të Kretës në Greqi, e cila përmban domate, ndonjëherë përmban edhe perime tjera,